Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar. Paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Besimi në engjëjt. Engjëjt janë krijesa prej robërve të nënshtruar të Allahut të lartësuar, të cilët i krijoi nga drita dhe qëllimi i krijimit të tyre është të adhurojnë Allahun të vetëm, të jenë të bindur e të nënshtruar ndaj urdhrave të tij. E lavdërojnë Allahun me falënderime dhe janë të bindur ndaj urdhëresave të tij. Allahu i lartësuar thot, ata, engjëjt, nuk e kundërshtojnë Allahun kur i urdhëron dhe veprojnë gjithmonë atë që urdhërohen. Ata janë të shumtë në numër dhe numrin e tyre e di vetëm Allahu i lartësuar. Besimi në engjëjt është një nga bazat e besimit, pa të cilën besimi nuk pranohet. Besimi në engjëjt përfshin 4 çështje. Besimi i prerë, se ata ekzistojnë dhe se ata janë krijesa të nënshtruara prej krijesave të Allahut. Besimi specifik në ata engjëj të përmendur me emër, si Xhibrili, Mikaili, Israfili dhe të tjerë, paqja Allahut qoftë mbi ata. Besimi në tiparet e engjëjve, të cilat janë përshkruar, siç është përshkruar Xhibrili, paqja Allahut qoftë mbi të, se ai ka 600 krah dhe me ato e zuri tërë horizontin. Besimi në punët e engjëjve, besimi se Xhibrili, paqja Allahut qoftë mbi të, është i ngarkuar me shpalljen. Engjëlli i vdekjes është i ngarkuar me marrjen e shpirtrave. Israfili është i ngarkuar me fryrjen e bririt. Mikaili është i ngarkuar me zbritjen e shiut, ka prej atyre që janë ngarkuar me ruajtjen e njeriut, në çdo vend dhe gjendje. Ata janë të cilët i ka quajtur Allahu i madhëruar, ai njeriu ka engjëj që e mbrojnë, njëri pas tjetrit, kur mbarojnë ruajtjen e engjëjt e mbrëmjes, zbresin engjëjt e ditës, para dhe pas vetes së tij, e mbrojnë me urdhrin e Allahut. Ka prej engjëjve që mbajnë arshin, fronin e Allahut të madhëruar, dhe ka prej tyre që vizitojnë shtëpinë Ma'mur, që është mbi 7 qiejt. Profeti, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë: "U ngrita derisa arrita shtëpinë Ma'mur." Pyeta Xhibrilin për të dhe i më tha: "Kjo është shtëpia Ma'mur, falen çdo ditë në të 70.000 engjëj, që nëse dalin nuk kthehen më në të." Ka prej engjëjve të nderuar shkrues, ruajtës të veprave, që shkruajnë veprat e njeriut, të mira dhe të këqijat. Ki kujdes që besimi yt në engjit të jeti sakt dhe jo i mangët. Kur dikush armison ndo njërin prej engjive, atë dhe të armisoj Allahu i lartësuar. Allahu i madhëruar thot, thuaj, kush është armiki Allahut, i engjive dhe të dërguarve të ti, kush është armiki Xhibrilit, dhe Mikailit, Allahu do të jetë armik i atyre që më huan.